A shpëtoj drejtësia vetën me arrestimin e Milaim Zekës dhe shkumbin dhe Maliajt. Si e kërcënuan atë dy ligjvënës. Jam beteja apo pseudo-beteja, ato që i shtyn dy deputetet në këtë drejtim. Apo vendos peshen e ligjit ky sistemi drejtësis, veç kur po është vetë subjekti sulmeve. Pse thirja në emër të drejtësis, zakonisht po del të jetë prolog i kërcënimit të saj. Qka po e pengon këtë shoqëri të shqitet nga kultura dhe mendësia kanonore? Përgjigjet në këto dhe pyetjet të tjera merren sonte në Klan Kosova. Në zona e debatit me fillim në orën 21, tëftuar janë prokurori Syl Hoxha, avokati Tom Gashi, gazetari Betim Musliu, si dhe filozofi Ismail Tasholli.